Tregon Imam Ibn al-Qayyimi rahimahullah, ju e dini ka qenë nxënësi më i afërt i Sheikhul Islam Ibn Taymis. Edhe thot laqad khatab Ibn al-Qayyim rahimahullah, thot e ka bë debat një çështje. Një debat e ka bë me njëri prej krerëve të bidatit, prej krerëve bidaxhive. Edhe vëllezër të dashur, është kjo ngjarje është në librin Medar Ijus Salikin. Thot لقد خطبت يوما اي كاشكرو سبحان الله ساعتو فلت سي سي دوت مي باسو سنتين النبي صلى الله عليه وسلم سي سي زوتي مسلمانت انغريت كور اتا باسو سنتين النبي صلى الله عليه وسلم اتو ثت ولقد خطبت يوما اذا ني ديت ثت اتو بشكرو ني ديت ثت يوم تاكو ثت منيرين براي كررف اليتس بيداجيف ثت فقلت له اذا يثاش باش الله ذو الجلال Posh Allahin dhul gjelal Lëgarit që pejgamberin Alehi salatu selam e kemi gjallë Subhanallah I ka bobej Nërsu kejtë gjemotit Posh zëtin Lëgarit e që pejgamberin e kena gjallë Qatë jo pejgamberi Po vjen që të Edhe unë e ti në rrëk për një sunet saktum I në rrëk për një vendim qëriotit Unë po thëm ka thonë pejgamberi Sallallahu alaihi sallam qështu E ti po thëm ka thonë filan imami qështu Kujnë e dhëtë Veç pash zëtin, mos mi e plak muhabetit, namen zëtit për të lutna. Tha, i thash këto fjallë, kur aju nalë, tha, pasha zëtin, tha, du të me dhonë për parësi, pe i gamberit, sallallahu aleyhi sallam. Që është farë pytje logike, tash, pytje e dytë. Tha, pash zëtin, tha, cili, tha, është aj urdhën, i cili vjenë, edhe e pezullon fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo urdhën e tij apo ndalesën e tij edhe pse ai ka ndryu jetë. Masi për zgjolli po do ka mëngu, atëherë cili është ai urdhën i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që do duaj mu pezullu që ka ndryu jetë tash fjalët e tij mos më i jetsu dhe mos më i punu. Atëherë tha mbeti i shtangur, gishtin gojë futi pe habije Do thot, i ka fshej gishtat e ti pe habije Tha dhe u largu prej gjamis Me kok ullur Se dhe i thash, pse s'po jek një dur Pe i bidateve e me pasu Sunnetin e pe i gamberit Sallallahu aleyhi sallam Sa, Nuk kemi arsye Që talojmë anash Sunnetin e pe i gamberit Sallallahu aleyhi sallam Edhe të njëte kohën me thonë Se jemi pasu së ti Ju vlazni, se nesër do të vjen momenti Kur do të vjen rampa Logaritet tin, ditë kiametit Vala e madhe për celuse e djelit Mbi koka tona Edhe të dashurit e mi Po thot pejgamberi sallallahu alaihi sallam Ummeti Umetin tim, umetin tim Edhe ti tash bjen rampa Me steja dhe pejgamberi ton sallallahu alaihi sallam Dhe pejgamberi ju ankuat Allahut Ku përmi qani pasus të mi Këta jenë pasus të mi Vjen Fjale Allahut Vjen urni Allahut Dhe i thët të dërguarit, oa i dërguarim, oa i dashurim, ti nuk e din se këta kanë marë mësus, ti tërkan përves fjallëve tua, këta kanë pasu, ti tërkan përves teje, këta kanë shpif në namën tonin, edhe kanë shpik i badete në fend të cilin ta kom zbrit ty, atër vëzër të dashur, pas ati momenti, logarite, paramendu atje, psheri sytë, logarite ti, jenë moment atje, Edhe qysh është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tu lyp Shefat të Allah Allah pështë ma filonin Mos pa le mu ma gëlltit zjarri gjenemit Edhe me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam A kështu është puna? Edhe me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Suhkan, suhkan Ej, burden, burden Largë me e që ufshin këta Masi këta nuk ma kanë pasu sunetin tim Atër pëse në lutë na për ta Ditën e kiametit çdo komo ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithe të vërteta. Pirolla e qoftë atë njeriu i cili e kupton të vërtetën dhe e pason të vërtetën, edhe vdes me të vërtetën. Allahu na mëson neve ya rabbel alamin.